masat shërben vetëm për një gjë, për të ulur ritmin e infektimit dhe për të garantuar që sistemi i përgjigjet nevojës njerëzve për të marë shërbim. Dhe infektimi do të mbaroj kur të mbaroj vaksinimi. Kaq e thjeshtë është kjo. Të gjitha tjerat pastaj janë dinamika mbi bazën e cilave të gjitha shtetet ndërmarrin hapat e tyre. Se u mbyll Gjermania, e siona, u mbyll shumë fort në fund vitin e kaluar dhe pati një rritje të madhe të numrit infektimeve. Që ishte, që u bë objekti një diskutimi shumë të madh. Kështu që këto janë masat cilat vlerësohen dinamik, cilat sigurisht i sugjerojnë jo gazetarët, as analistët, as politikanët, po ekspertët, dhe ne e veprojmë basi kemi dëgjuar me shumë vëmendje çfarë thonë ekspertët. Për sa i përket, dhe ajo që mund t'ju them është që nuk mund t'jetë ilaçi më i dëmshëm se sa vetë smundja. Se nëse smundja kërcënon të vrasi, një ilaç që të vret direkt, s'është ilaç. E them këtë, sepse këtu është një kompleks i madh çështjesh që duhet mbajtur parasysh. Është jeta e njerëzve, është psikologjia e përgjithshme, është patjetër ndërveprimi mes njerëzish, është ekonomia, është jeta e tyre e përditshme në kuptimin e gjërave të domosdoshme etj. Kështu që duhet jemi shumë në ekuilibër, siç kemi qenë deri tani. Ne nuk jemi të shqetësuar për numrat. Ne jemi të shqetësuar për faktin që mos zbatimi i masave mund të çojë në rritje të numrave përtej asaj që ka qenë brenda parashikimit. Kjo që ndodh sot është brenda parashikimit sepse ne patëm një periudhë as pak të favorshme në më njëherë mbas festave të fund vitit. Dhe sikur ne mos kishim marrë masat që morëm, ato pak masa që morëm në festë e fund vitit, do ishim sot me numra edhe më të mëdhej. Efektet janë këto. Këto janë efektet e weekendeve masive në Korçë, e weekendeve masive në Gjirokastër, e me radhe, me radhe, me radhe. Me gjitha të, jeta vazhdonë, ne nuk mund të ndalojmë jetën e përditshme të njerëzve, sepse edhe sikur ta bëjmë këtë, do duhet që të presim nuk e di sa kohë brenda mbyllur.